ai duke parë metodën e punës, duke parë mënyrën e kreativitetit, më sugjeroi që të çoja CV-n time në Filipe Kondicini, pastiçerin që un punoj tani. Por si gjithmonë, ndonjëherë gjërat nuk shkojnë ashtu siç do ti. Edhe gjërat, domethënë, ti mund të dështosh, por kjo nuk do të thotë që gjithçka mbaroi. Te ty si ishte? Ishte dështim, si ishte fillimi? Nuk marr përgjigje nga pastiçeria. Thjesht domethënë nuk marr përgjigje. Okay. Edhe duke u çuar në shumë vende të tjera marr përgjigje në një Michelin star restaurant në Paris, një nga restorantet me yll Michelin në Paris. Po. Edhe punoj atje për 6 muaj, po ndërkohë që un punoj atje prapë dëshia. Mendjen e kisha këtu. Po. Mendjen e kisha tek butiku. Edhe vazhdoja çoja, vazhdoja çoja, edhe një ditë vjen një email që thotë ti do jesh në provë për kaq kohë. Wow. Ti nuk u dorëzove në asnjë moment. Shumë e bukur. Bravo. Edhe, do të thënë, momenti vjen vetëm një herë dhe është në dorë tënde sa i aftë je që ta kapësh atëherë kur të vjen.